Panikosen qytetarët në Tiranë, gjendet një person pa shenja jetë në stir i hedhur anës rrugës. Çfarë dyshohet? Një ngjarje rëndë raportohet të ketë ndodhur në stir ku një person është gjetur i shtrirë në tokë pa shenja jetë në Tiranë. Mësohet se ngjarja ka ndodhur para pak çastes pranë zonës së stirit. Paraprakisht raportohet se personi në fjalë dyshohet të jetë përplasur nga një makinë dhe të jetë hedhur anës rrugës.